nga fjala e Zotit, nga ligji i përtrir në beslidhjen e vjetër pra, nga ligji i përtrir dhe nga kapitulli 6. Pra, nga ligji i përtrir, kapitulli 6. Respektimi i urdhërimeve si kusht i begatis. Ky është urdhërimi, statutet dhe dekretet që Zoti Perëndia juaj ka urdhëruar t'ju mësoj, për t'i zbatuar në vendin në të cilin po hyni për të marrë në zotërim, me qëllim që ti të kesh frikë nga Zoti Perëndia jot, të respektosh gjatë gjithë ditëve të jetës tënde, ti, yt bir dhe djali i birit tënd, të tëra statutet dhe të gjitha urdhërimet e tij që unë po të jap, dhe me qëllim që ditët e jetës sate të zgjaten. Dëgjo pra Izrael dhe ki kujdes ti zbatosh në praktik me qëllim që të njohesh begatin dhe të shumëzohesh me të madhen në vendin ku rrjedh qumsht dhe mjalt, ashtu si të ka thënë Zoti Perëndia jetrave të tu. Dëgjo Izrael, Zoti Perëndia ynë është një i vetën, ti do ta duash pra Zotin Perëndin tënd me gjithë zemër, me gjithë shpirt dhe me tërë forcën tënde. Dhe këtë fjalë që sot po të urdhëroj, do të mbeten në zemrën tënde. Do të angulitesh bijve të tu, do të flasësh për to kur rri ulur në shtëpinë tënde, kur ecën rrugës, kur ke rënë në shtrat dhe kur qohesh. Do t'i lidhësh si një shenjë në dorë, do të jenë si shrita midis syve, dhe do t'i shkruash mbi pllakat e shtëpisë sate dhe mbi portat e tua. Kur pastaj Zoti Perëndia jot do të të fusë në vendin për të cilët ju betua etërvët e tua, Abrahamit, Isakut dhe Jakobit, do të japë qytetet e mëdha dhe të bukura që ti nuk i ke ndërtuar. Dhe shtëpi plot më të mira që ti nuk i ke mbushur, pusit të qelur që ti nuk i ke grëmuar, vreshta dhe ullishte që ti nuk i ke mbjell. Kur të kesh ngrenë dhe të jesh ngopur, ki kujdes të mos harrosh Zotin që të nxorën nga vendi i Egjiptit, nga shtëpia e slaverisë. Do të kesh frikë nga Zoti Perëndia yt, do t'i shërbesh dhe do të betohesh për emrin e tij. Nuk do të shkoni pas perëndive të tjera midis perëndive të popujve që ju rrethojnë. Sepse Zoti Perëndia yt që ndodhet në mes teje, është një perëndiz i liçar. Përndryshe zemërimi i Zotit Perëndis tënd do të ndizej kundër teje dhe do të bënte që ti të zhdukesh nga faqja e dhëut. Nuk do të tëmdoni Zotin ashtu si ju përpoqet në masa. Do të respektoni me kujdes urdhërimet e Zotit Perëndis tuaj, rregullat dhe statutet e tij që ai ju ka urdhëruar. Prandaj do të bësh atë që është e drejtë dhe e mirë në sytë e Zotit, që ti të përparosh dhe të hysh e të pushtosh vendin e mirë që Zoti ju betua t'u japë etërve të tu, duke dëbuar tër armiqtë tu ashtu siç kishte premtuar Zoti. Amin. Pak orë ose pak ditë përpara se populli i Izraelit të hyje në tokën e premtuar, në tokën që rrjedh qumsht dhe mjalt dhe në tokën e Kananit, pak orë ose pak ditë përpara se të përbëhej dhe përmbushej premtimi që Zoti i kishte dhënë Abrahamit, Isakut dhe Jakobit dhe gjithë popullit të Izraelit, se unë do t'ju vizitoj në Egjipt, do t'ju nxirri nga Egjipti, do t'ju drejtoj në një tokë shumë të bekuar, një vend i cili rrjedh qumësht dhe mjalt. Dhe ja pra arriti koha. Por tani koha është tani. Pas pak do t'hyn pra. Dhe kështu vepron Zoti vëllezër të dashur në jetën tonë, dhe vazhdimisht dhe përkohësisht. Si vepron pra Zoti? Na jep premtime pra. Na premton disa betime të cilat ose i kemi kërkuar, ose mbase na i ka zbuluar Zoti që do të ndodhin në jetën tonë. Dhe këta premtime nuk bëhen pra në atë moment, nuk bëhen fill në ato momente, por është një rrugë në jetën tonë, një farë kohet, dhe aq sa më besnik të mbetemi në dëshirën e Zotit dhe në zërin e tij, kaq më shpejt përmbushet vepra e Zotit në jetën tonë, sepse vepra Perëndis në jetën tonë, përpara Zotit sigurisht, është dhe koha dhe kohrat dhe gjithçka janë në dorë të Zotit. Vetëm njeriu mund ta vonojë zgjidhjen e premtimit të Zotit dhe të bekimit të Zotit në jetën tonë, për mbushjet e tyre. Por tani, Zotin nuk flet për ata që kanë ndodhur,
Por thot, mira apo keq, populli i Izraelit do të mundë që brenda pak muajve pas daljes së tyre nga Egjipti të ishte në tokën e premtuar dhe të shijonte premtimet që kishte bërë Zoti, por keq sigurisht se për pabesinë e tyre u desh që Zoti t'i sjellë 40 vjet më rrallë me shkretir në mënyrë që të vinte ky moment që të jetë populli gati që të futet dhe të shijoje premtimet e Zotit. Kërkohet pra një paraprgatitje që të hyjnë në që të hyjmë në premtimet e Perëndis. Duhet besim që të futemi në bekimin e Zotit. Duhet gjithashtu edhe durim. Për me një fjalë vëllezër të dashur që i përmbledh të gjitha, duhet zbulesë, frymë diturie dhe frymë zbulese që ta njohim dëshirën e Zotit të mirë dhe të pastër dhe dëgjim me dëshirën e Zotit. Sigurisht të gjitha këta kanë brenda besim, përulje, dashuri, kanë flijim, kanë vepër, kanë mund, por kanë edhe shumë kushte. Por tani, të cilat fjala e Zotit ose Mojsiu drejton tek populli i Izraelit, është jo se çfarë ka ndodhur deri tani, dhe besoj se edhe Zoti sot tek ne atë thotë që nuk do të vijë tani të analizoje se si shkua deri tani, keq apo mirë, mrekullisht apo me shumë vështirësi arritëm deri këtu sot. Por tani futemi në premtimet e Zotit. Futemi në premtimet e Tij. Dhe çdo njeri nga ne ka premtimet e Tij, të cilat janë edhe personale, që janë edhe familjare, dhe janë edhe të kishës, dhe janë edhe të përgjithshme për gjithë adheun tonë. Futemi pra në premtimet, gjithë një dhe nga pak, për asa i afrohet koha e ikjes tonë, kaq më shumë pozicionet që do të përbëhen, do të jenë më të shumta, më të rëndësishme, derisa të arrijmë në atë ditë që do të futemi, sepse ai është qëllimi i Zotit, të futemi të pasur në mbretërinë e Tij. Kush qëndrën dhe kush ke mungul deri në fund që do të vijë Zoti që të na marrë. Tani pra këtë shikon Mojsiu dhe këtë shikon edhe Zoti. Dhe mirë është që këtë të shikojmë edhe ne sot. Çfarë thot tani kur të dëhim? Të gjitha thot nga që është toka e premtuar që rrët qumsh dhe mjalt, gjithçka është mirë, gjithçka është lehtë, gjithçka është lavdishme, përgjigja është po, por në disa kushte. Pra, si pas e që stonë brenda në këtë jetë, të gjithë njerit nga ne veçanarisht, të gjithë familje je veçanarisht, të gjithë kishe veçanarisht dhe të tjera dhe të tjera. Dhe urdhri i Zotit është, thuaj popullet të Izraelit, që urdhrimet e mia dhe statutet dhe dekretet e Zotit, që vesh në dukje ligjin e Zotit, ju vesh në dukje urdhërimin e Zotit, drejtsinë e Zotit ku ta kam dhënë, që të bëjmë tamam atë që un i kam dhënë të shijojë në tokën e premtuar në mënyrë që më të vërtet të jenë ata të provuar që të hynë në tokën e premtuar, sepse mund të jetë edhe një tokë për humbje. Për të mirat të cilat ka përgatitur Zoti për ne, të zgjidhen në gjykim, në drejtësi, në prova dhe në mundime. E mira pra, në qoftë se i krishteri, njeriu i Zotit, nuk është i kujdesshëm në dëshirën e Zotit dhe në urdhërimet e Tij, dhe në qoftë se nuk është, rezultatet janë shumë të mira. E para, do të ketë jetë të gjata në ditën e tij. Çfarë do të thotë të kesh jetë të gjata, ditë të gjata? Do të thotë të jetosh për shumë vite, të jetosh në praninë e Zotit, të begatohesh në praninë e tij. Dhe e treta, të shumoheni shumë. Këta janë premtimet e tokës së premtuar dhe përmbushja e premtimeve që Zoti ka dhënë për çdo njerin nga ne veçanarisht. Me një kusht që të ecim ashtu si kur janë urdhrat dhe dekretet e ligjet të drejtësisë të Zotit. Ditë të gjata, bekadi dhe shumim. Këta janë në dhjatën e vjetër dhe në dhjatën e re dhe të shikojmë me vonë se bekimi në dhjatën e re është nga
në anë të qiellit, i bekuar Zoti dhe Ati i Jezus ton Jezus Krisht i cili na bekoi ne. Me çdo bekim frymor nga qielli. Dhe kur Zoti të bekon në frymorët, nuk mund që të mos të bekojë edhe në pjesën e jetës tjetër tënde. Në jetën tënde këtu në tokë pra. Nuk është sigurisht predikimi i fjalës së Zotit duke thënë eja te Krishti se do të bëhesh i pastër. Por predikimi i fjalës së Ungjillit është eja te Krishti se do të jesh i shpëtuar, do të fitosh jetën e përjetshme. Por këtu në dhjatën e vjetër i thotë kaq bukur që ti kuptojnë sepse është një prototip në të ardhshmit e tjerë, por duke vazhduar kështu futet në problemin kryesor. Duke thënë, dëgjo o Izrael, me kujdes. Zoti Perëndi është vetëm një, nuk ka zot tjetër. Dhe kjo është më seriozja që kemi të shikojmë në jetën tonë. Dhe tani, dhe atëherë dhe gjithmonë, se Zoti Perëndia jot është vetëm një, nuk ka tjetër. Nuk ka tjetër të cilin do të shikosh. Nuk ka ndonjë tjetër në të cilin do të shpresosh. Nuk ka ndonjë tjetër të cilin do të kërkosh, sepse një është Zoti, Jezus Krishti për ne. Nuk ka tjetër. Çfarë do që të bësh, çfarë do që të kërkosh, kudo që të shkosh, sido si të mendosh, sido që të shikosh gjërat, një është Jezus Krishti. Një është Mesusi jon, një është drejtori jon, një është shpëtimtari jon, një është mëshirusi jon, një është pra. Dhe thërret tani Zoti, tek unë shikoni të gjithë kombet që të shpëtoni. Gjithë se cili veçanarisht në të gjithë faqet që në dhejot, shpëtimi vjen vetëm në përmjet Jezus Krishtit. Asnjë nuk do të shkojë tek Ati në qiell në jetën e përjetshme, përveç se në përmjet Jezus Krishtit. Asnjë tjetër. Pra, urdhëri i parë i urdhrave, një është Zoti, Jezus Krishti, biri i Zotit të gjallë, biri i Zotit dhe i lavdis të Zotit, i vetëmi ndërmjetës me Zotit dhe njerëzit, një është në të cilin është dhënë çdo pushtet në tokë dhe në qiell, dhe në të cilit është dhënë që të gjunjëzohet çdo njeri dhe çdo gjuhë të dëshmojë vetëm Jezus Krishtin Zot. Në jetën tonë një është personi, një person është, vetëm një. Dhe asnjë tjetër nuk do t'i afrohemi përveç Atij. Asnjë tjetër kërkesë, asnjë tjetër ide, asnjë tjetër mendim nuk do të kemi, sepse vetëm një është vëllëzër të dashur, Jezus Krishti. Mos ta mësojmë zemrën tonë që të na të ndoje me njerëz të mëdhej apo me njerëz të rëndësishëm, me gjendje të ndryshme. Një është Zoti jot dhe një do të jetë gjithmonë Zoti jot dhe një do të jetë gjithmonë Zoti jot. Jezus Krishti, kudo që ti jesh, në çfarëdo momenti që të ndodhesh, kudo që ti jesh, çfarëdo që të bësh, dhe çfarëdo që nuk do të bësh, në bekim, në provim, në mundime, kudo që ti jesh, në bekim, një është Zoti jot, Jezus Krishti. Një numër është i dhënë mes Zotit dhe njeriut, në përmjet të cilit do të shpëtohemi, njeriu Krisht Jezus. Një person duhet që të zëtëroje në jetën tonë personale, në jetën tonë familjare dhe në jetën tonë në kishë. Vetëm një person. Asnjë tjetër mos të shqetësoje. Në qoftë se Krishti është me ty, kush mund tjetë kundër të jetë? Mos të mundoje, mos të shqetësoje, mos mendo personat e tjere, kush të që tjenë datat e tjeret? Një është Zoti jot. Një është Zoti Perëndia jot, Jezus Krishti. Amin vëllezër. Kjo është urdhri i parë i urdhrave. Nuk mund të ikish nga ky urdhër, sepse po të ikish nga ky urdhër, humbe. Dhe
këtë ta kesh frikë, dhe atë të respekt, ta respektosh, ta adhurosh, dhe tek ai të përbetohesh, dhe atë të lavdrosh, dhe tek ai të shërbesh, dhe tek ai të shpresosh. Dhe jetën tënde, dhe familjen tënde, dhe gjithçka që ke të besosh tek ai. Dhe fjalet e ti të mbeten dhe të banojnë gjithmonë në jetë, në zemrën tënde. Beson fjalën e ti, veprën e ti, veprimet e ti. Sot vëllezër të dashur, mesazhi është se duhet të mvaremi plotësisht vetëm nga Jezusi Krishti. Plotësisht të mvaremi nga ai. Asgjë tjetër të mos futet mes nesh. Asnjë lloj mendimi tjetër. Dhe çfarë sa më e pastër të jetë zemra jonë në atë vendim dhe në atë mendimin ton, kaq më e lavdishme do të jetë Zoti jot ku është vetëm një Zot. Kaq më e lavdishëm do të jetë. Në këngulje, pra, sepse nuk e shikojmë dhe nuk e prekim, masi afrohemi me fjalët e tij, me ungjillin e Jezus Krishtit. Fjalët e tij të banojnë brenda nesh, në mënyrë të pasur, dhe fjalët e tij ti mësojmë në familjen tonë, përpara në veten tonë, pastaj në familjen tonë, në të afërmit tonë, në këngulje. Dhe pra ta do të flasësh edhe kur ri, edhe kur ecën, edhe kur shtrihesh, edhe kur ngrihesh. Por më e rëndësishme nga të gjitha është se fjalët e tua do t'i lidhësh si një shenjë në dorë, në mënyrë që të kujtohen që të jenë gjithmonë përpara teje. Me dorë bëjmë gjithçka. Me dorën tonë të shikojmë gjithmonë Jezus Krishtin. Të gjitha veprat tona të bëhen brenda në përmjet hirit të Jezus Krishtit dhe me fuqin e ti. Duar të tona të jetë Krishti. Por edhe në balin ton të jetë Krishti, të jetë fjala e ti. Të jetë dëshmia jon. Të jetë e dukshme jeta jon. Këtu është Jezus Krishti në balin ton. Dhe njerëzit thonë të jenë kurora jon. Jezus Krishti të jetë. Edhe për ne, të jetë kryesor në jetën tonë dhe person kryesor Jezus Krishti. Jeta jonë personale, por edhe jeta jonë brenda pra, në vetën tonë, dhe jeta jonë nga brenda drejt jashtë, të jetë drejtuar vetën nga Jezus Krishti dhe nga fjala e ti. Gjëra të rëndësishme pra vëllezër, ku sigurojnë jetë gjatësin, begatin dhe shumimin të jetë në jetën tonë personale. Gjëra të rëndësishme pra, dhe jo vetëm këta, dhe do të shkruash fjalët e tua në familjen tënde, por edhe familja jote do të jetë e njohur se Zoti i saj është Jezus Krishti. Dhe doja që të mendoni se e ruajte fjalën time dhe rrugën time nuk e braktise. Zot, në shtëpinë time, të jesh ti, brenda në shtëpinë tënde, të jetë ungjilli i Jezus Krishtit, brenda në shtëpinë tënde të ketë paragrafe, brenda në shtëpinë tënde të jetë fjala e Zotit, brenda në shtëpinë tënde të ketë lutje, dhe le të dëgjojnë ashtu sikur Danielin që për ditë u lutte, ta dëgjojnë dhe të tjerët, dhe çdo ditë lavdërojnë Zotin. Dhe përfundimisht, dhe do t'i shkruash mbi pllakat e shtëpisë sate, dhe mbi portat e tua, dhe në të gjithë qytetin tënd, në hyrje dhe në daljen tënde, të mbretëroje një person dhe një emër dhe një fjalë, Jezus Krishti, dhe emri i ti i shenjtë dhe ungjilli i Jezus Krishtit. Kjo është një kusht për edhe një siguri e jona. Ajo është lavdia e Krishtit. Ajo është lavdia jonë. Ajo është jeta jonë. Në qoftë se njeriu ecën ashtu, nuk mund që të mos ta bekojë Zoti. Njeriu jeton ashtu, nuk mund që të mos shijojë të gjitha bekimet e Zotit. Në qoftë se në jetën tonë nuk jemi të kënaqur, nuk jemi të kënaqur nga ecja jonë, nuk jemi të kënaqur nga fryti jonë, nuk jemi të kënaqur nga rezultatet e tona, nuk do të mundohemi më tepër, por do të kujdesemi më shumë. Do të llogarisim, do të qëndrojmë
me duke llogaritur dhe duke gjykuar jetën tonë. Se sa është kryesor në jetën tonë Jezus Krishti. Se sa kryesor gjendja kryesore, sa shumë e bindë në jetën tonë Ungjillin Jezus Krishtit. Sa të jemi budallalek për me zgjuarsi dhe me dituri. Dhe rezultati, vëllezër të dashur, është e pabesueshme. Në premtimin ku do të sigurojë Zoti, në premtimin e tij, thot fjala e Zotit, atëherë do të thuash dhe do të japë Zoti qytete të mëdha të cilat kur ti nuk i ke ndërtuar. Ja pra dëgjoj. Do t'i dëgjosh të gjitha të gatshme. Shtëpi plot më të mira që nuk i ke mbushur ti kur. Pusët e hapura të cilat ti nuk i ke gërmuar, vërështë dhe ulifte që ti nuk i ke mbjell. Të gjitha i ka para pregaditur Zoti që të hysh dhe ti zotërësh. Dhe dua dy gjera që të rikujtoj. E para, mos u vono ti me besimin e pakët tënden. Mos e vono përmbushjen e premtimit të Zotit. Dhe e dyta, derisa kur hyre brenda, e shikon se Zotit i ka siguruar të gjitha ta premtimit që të ka dhenë, atëre të kesh më tepër kujdes. Akoma më tepër të jesh i përkushtuar dhe i bazuar në dëshirën e Zotit, në mënyrë që të shijosh të gjitha ata që Zotit të ka dhëruar, dhe të gjitha ata që Zotit i ka përgatitur për para se sa ti kesh kuptuar. Ti kesh të gjitha të gatshme për një jetë të bekuar brenda në premtimin ku është e mbushur me qumësht dhe me mjalt, ashtu sikur thot fjala e Zotit. Por ke edhe kujdes diçka tjetër, sepse nuk je edhe vetëm ti, sepse ka edhe kurthe të tjera. Ki kujdes mos ta harrosh Zotin tënd nga ku të ka nxjerr. Mos harro se si ishe përpara, mos thuaj shiko se si jam un, thuaj përpara ku isha dhe ja ku me ka nxjerr Zoti, dhe të mos harrosh çfarë duhet të bësh. Do të kesh frikë nga Zoti, pra do ta respektosh Zotin, do ta adhurosh Zotin dhe do të bekatohesh në emrin e Tij. Atë do të llogaritesh pra. Nuk do të harrosh. Atë do të adhurosh brenda në adhurimin që Zoti të ka mësuar. Dhe tek ai sepse ta kesh kujdes sa do të jetë personi më kryesor në jetën tënde. Mos shko të shikosh zotër të tjerë, mos të tërhiqesh, mos thuash tani i di gjithçka. Mos shko duke shikuar gjendje të tjera. Të bekoj Zoti për shembull në punën tënde, them. Mos ndjek tani gjërat e tjera. Dëshirën e Zotit, të bekoj në familje. Mos shiko pra të ndjekish gjërat e tjera. Ndiq fjalën e Zotit, të bekoj Zotin në veprën e tij. Mos e lë zemrën tënde që të drejtojë dikun tjetër. Fjalën e Zotit, vetëm në fjalën e Zotit. Vetëm Zoti jot është vetëm atë të kesh Zot. Vetëm atë person. Por veçanërisht ki kujdesi do të vinë edhe prova. Mos ta tundosh Zotin tënd, ashtu sikur se Izraeli tha nuk është Zoti me ne. Pra mos të humbësh besimin tënd. Po, janë të gjithat të gati, por duhet që ti zotërosh ata. Mos i humb pra shpresat. Mos u lodh. Nuk duhet që ti humb një shpresat, por duhet që të luteni, thot Zoti. Mos si nuk të ti humbas shpresat, dhe si nuk duhet të ndohem, të ndoj Zotin tim. E njëta recet, vëlezër, urdhrat e Zotit, dëshmit e Zotit të drejta për para Perëndis, dhe dhe të vazhdoje begatia, bekimi dhe jetgjatësia në jetën tënde. Sot vëlezët të dashur të kemi kujdes dy gjera. Eshtë hera e tretë që e them, por eshtë e rëndësishme. Ki kujdes mos e vono për mbushin e premtimit të Zotit. Me besimin e pakët tëndin dhe duke shvlerësuar atë. Dhe ki kujdes të qëndrosh në dëshirën e Zotit, që kur të futesh brenda të shijosh të gjitha ata që Zoti ka përgatitur për ty, dhe janë të veçanta atër dhe të rëndësishme dhe të mëdhaja, dhe i ka të gjitha të gatshme. Ki kujdes pra.
rënizuar, lutuni dhe keni kujdes, thot Zoti jon. Amin.